Okej. Okay. Mirë, tani jemi gati për të bërë një lojë me Rozin. Jemi gati për lojën? Do të lozim tabela me shkronjat e dorës. Hey, atëre, loja që kemi përgatitur për Rozin zhvillohet me këtë tabelën dhe një stilolaps, lapës stil. Këtu janë gërmat të cilat ne do t'i shkruajmë në këtë tabel me shkrimin e dorës, atë që kemi mësuar në klasë të parë. Në fakt, kjo është një lojë që bëhet për gratë shtatzan, nuk është për Rozin. Por ne do ta bëjmë disi. Do ta fillosh ti e para, Roz. Atëherë si fillon ti? Jo, e kemi fillon Rozi e para, unë i dyti, ti e treti. Ti e katra. E katra. Po. Okej. Okay? Atëherë, po. Gërma e parë që do të bëhet është gërma dh. E ke lart, lart. Dh. Dh. Se mbaj mend. Gërma dh. Imagjino, ej, bëni dhe ju në për shtëpia. E mbani mend si shkruhet gërma dh, po me shkrim dore? Nuk e mbaj. Shikoj, po ta piktoroj si bëhet. Atëherë, gërma dh është kjo këtu. E di ashtu. Kjo është dh-ja. E ke bërë mbrapsht. Jo, mi dh-mi. Dh. A shkruhet dh-ja dh apo? Po dh. Nuk e di si shkruhet dh-ja. Ja, me ja. Kështu shkruhet? Po, kështu, kështu. Se jam i sigur. Hajde, hajde, jo, kjo këtu është e lidhur. Dhe, jo, së është e lidhur. Kështu e kam bërë në klasë parë, se di si e ke bërë ti. Hajde. Jo, me jo, është e lidhur kjo? Jo. Apo e fokuson regjia? Ha? Nuk është mirë? Jo. Duket se është kështu. Bëj ta mam dën. Si është? Po, se di, si jam i sigur, do të kishim marrë në mësuesit të shkollës fillore. Është e keqe, është dhëja më e keqe që kam parë. Është në rregull, është në rregull. Okay. Është në rregull. Ti ndro këtu. Atëre, un kam për të pikturuar gërmën E. Mund të shtyesh pak këtu? Po, i ke marrë më të lehtat për vete. Mund, jo, E-ja? Po. E-ja se e madhe është typit, e madhe është typit. E-ja e madhe është typit. Po, bë. Të bëj një E-n e vogël? Jo, bë të madhen. Bë të madhen, të madhen. E ka kaçorerin lart. E lart. Yes! Gërmën F. Rozi ka gërmën F. Jemi një me një. Jo, kjo është F-ja vogël. Kjo është F-ja vogël. Të madhe. Duhet e madhe. Tërë, më kam gërmën G. G. Gërma G. Të madhe. Të madhe. G-ja. Si bëhet G-ja, më? Po bëhet, bëhet, ha. Një G edhe një J. Po zdi, më. Si... Shof nga publiku që ma bë këshu. Po këshu e... Këshu janë gjitha, këshu. Ta bëj unë. Ta bëj unë. Qa është ajo? Ajo është gre. Ajo është gre për peshqit. Ja, ishe. Në ma ta bëj unë. Ma bëj vetëm fillimin. Lam nam. Ma nashe dhe djali. Është televizion, babi. Baba, është televizion, është mashtrim. Kjo është gre? Po. Qa thuti me kjo në gjasi? Prit, është këshu. Po ja, e një taj gjë. Po është e një taj gjë. Nuk jam i sigurt prap. Jo. Nuk jam i sigurt. është e një taj gjë që bëra unë. Atëherë, do të bësh gërmën H. H.
Të madhe apo të vogël? Po si dush bëhet ta marrim këtë lojë idiote edhe ikim. Ja. Hoja është në rregull. Hoja është në rregull. E madhe, sa qelli. Duhet e madhe. Kemi gërmën L, L. Hëja nuk është këshu? Po. Këshu është hëja, më bërë? Këshu, këshu, këshu është. Nuk është me H kjo këtu, është me L. është me L. Nuk dim si bëhet L-ja. Një sekundë, bëjmë një shik L-n. Gërma L. Qa, qa është ajo? Bubuzhel. Lësh kjo, bo. Bubuzhel. Zhytja. Këti tani për të bërë gërmën një. Imaginoni si bëhet njëja. Lëja dhe lëja dhe hëja dollën i soj. Imaginoni, ose bëj shën, bëj shën, dita bëj shën. Shën. Ore, pse dalin gjitha si hëja. Po dalin gjitha shkoja si hëja. Shëja, lëja, njëja, dalin si shëja. Zhë, zhë. Zhë. Zhëja është mirë. Atëherë, fitoi Rozi, me sa dion? Po, po. Fitova. Roz, thank you që ishe këtu me ne sot. Faleminderit që më ftove, e kisha ëndër të vija te ty, e kam seriozisht. Sepse të preferoj shumë, ja shumë i mirë. Faleminderit shumë! Themi, mbas publicitetit, Rozi nuk është tazan!